Mesditën e kësaj të mërkurë u mbajtë mbledhja e radhës së qeverisë shqiptare, nga e cila u morën vendime me rëndësi në dy fusha. Ministria e Ekonomisë dhe Inovacionit Delina Ibrahimaj njoftoi nënshkrimin në parim me Poloninë për sigurimet shoqërore. Ministria e Ekonomisë dhe Inovacionit sot kaloi një projekt vendim, i cili është në fakt shumë i rëndësishëm, është një miratim në parim i marrëveshjes për sigurimet shoqërore me Republikën e Polonisë, e cila e çon numrin e marrëveshjeve të nënshkruara nga Republika e Shqipërisë në 17, ku bashkë me marrëveshjen që po firmos me Sloveninë, janë 11 marrëveshje të cilat janë firmosur me vendet e Bashkimit Evropian. Dua të kujtoj këtu që kjo është një politikë e cila prej disa vitesh tashmë ka filluar dhe është intensifikuar nga ana e qeverisë shqiptare, pasi është thelbësore në mbrojtjen e të drejtave të punës dhe në ndrojtjen e të drejtave dhe pagesave që çdo individ mund të marrë në të ardhmen, pasi ka kryer disa vite pune në Republikën e Shqipërisë dhe disa vite pune në një vend tjetër. Ka qenë një problem i cili ndër vite është mbartur. Ne, siç e dini, gjatë vitit të kaluar kemi firmosur dhe ratifikuar marrëveshjen me Italinë, që është më e rëndësishmja, pasi numri i shqiptarëve që punojnë dhe jetojnë në Itali është shumë i lartë. Deri tani janë rreth 20.000 shqiptarë që kanë përfituar nga marrëveshjet që ne kemi firmosur për njohjen e viteve të kontributeve të sigurimeve shoqërore. Ndaj dhe jemi duke vazhduar me intensitet të lartë. Janë 4 marrëveshje të tjera të cilat janë duke u negociuar dhe shumë shpejt ne mendojmë që do t'i sjellim në Këshillit të Ministrave për të miratuar dhe më pas për të firmosur. Ndërkohë, Ministri i Financave Petrit Malaj bëri me dije se gjatë mbledhjes së kësaj të mërkurë u propozuan 3 ndryshime të nevojshme në sistemin financiar, për ligjin për sistemin e pagesave, ligjin për shërbimin e pagesave, si dhe ligjin për bankat në Republikën e Shqipërisë. Kemi propozuar disa ndryshime në 3 ligje të cilat lidhen me sistemin financiar në Shqipëri. Konkretisht kemi propozuar ndryshime për ligjin e sistemit të pagesave, kemi propozuar ndryshime për ligjin e shërbimit të pagesave, si dhe disa ndryshime në ligjin për bankat në Republikën e Shqipërisë. Këto ndryshime të cilat ne kemi propozuar kanë si qëllim jo vetëm modernizimin e sistemit aktual financiar në Shqipëri, por janë dhe në funksion të përafrimit të gjithë kuadrit ton ligjor dhe harmonizimit të plotë të tij me direktivat e Bashkimit Evropian. Gjithashtu, këto shërbime, këto ndryshime janë dhe i shërbejnë në fakt edhe kuadrit negociatave që janë në kuadër të kapitullit 4 dhe që lidhet me lëvizjen e lirë të kapitalit. Ndër ndryshimet e propozuara ka natyrisht edhe benefite dhe sjell, si thuash, benefite për qytetarët dhe për bizneset në Shqipëri, ndër të cilat mund përmend që do të kemi një reduktim të kostove për sa i përket transaksioneve financiare, do të ketë një mbrojtje më të mirë të konsumatorëve, do të kemi një rritje të mbrojtjes së sigurisë në sistemin ton financiar, si dhe natyrisht nga ana tjetër nxit edhe konkurrencën dhe efikasitetin në këtë treg. Më tej u theksua se këto ndryshimet e propozuara do të sjellin benefite për qytetarët dhe për bizneset.